Në Shkodër është krijuar Alianca për Mbrojtjen e Demokracisë e formuar nga partitë opozitare. Pas takimit të zhvilluar në Tiranë për këtë qëllim, tashmë ky koalicion ka nisur punën në mënyrë të menjëhershme. Koalicioni përbëhet nga Partia Demokratike, LSI Republikane dhe partitë e tjera më të vogla të opozitës. Formimin e kësaj aleance në Shkodër e bëri të ditur kreu i PD-s Gjevde Tamuli. Të gjithë partitë e Aleancës Demokratike janë në mbështetje të krijimit të bashkëpunimit me Aleancën Qytetare për mbrojtjen e demokracisë, pasi ky kryeministër don ta kthej vendin mbrapa, don ta kthej vendin në një vend diktatorial, pasi ai don ta muaj pushtetin me çdo kusht, don ta muaj nëpërmjet policisë, nëpërmjet gjykatës, nëpërmjet gjitha levave që ai tashmë ka ka për të gjitha. Kreu i PD-s Shkodër Amuli tregon edhe rolin që do të ketë Alianca Qytetare për Mbrojtjen e Demokracisë. Roli i Partisë Demokratike me alat të saj është në mbështetje të Aleancës Popullore për Mbrojtjen e Demokracisë, pasi shihet se demokracia është në rrezik dhe kjo është një ndër detyrat kryesore të Aleancës dhe të opozitës në vazhdim. Amuli ka një thirrje për kryeministin Rama, duke i thënë që do të ndal takimet elektorale që po zhvillon, sepse janë absurde në këtë situatë në cilën ndodhet Shqipëria. Nuk e di se ku e gjen këtë forcë në një vend demokrat, 2 javë, 3 javë para datës së zgjedhjeve, të shoqënohet me forcat e FNSH-s, me forcat e policisë për të prezantuar kryetarët e bashkive, është një diçka absurde të hysh në zgjedhje me protesta të vazhdueshme, të njëpasnjëshme. Në rang kombëtar dhe në lokale është diçka e pamujtur. Ai bën mirë se në këtë periudhë kohë të frenoj fushatën e tij. Ai vetëm thjesht është duke thelluar krizën dhe është duke krijuar gjithnjë më shumë urrëtie ndaj gjithë qytetarëve. Kryeministri thotë ka më pak protesta, unë nuk e di se si ka pa ose si ka mat pjesëmarrësit protestuesit në protestat kombëtare, por që në vitin 1991, si kanë kënë organizimet e para kundër rezimit komunist, këta lloj protestash nuk janë po ndonjëherë, masi kanë kalu 100.000-150.000 protestues në Tiranë në protestën e fundit marrë kombëtare. Pas krijimit Aleanca Qytetare për Mbrojtjen e Demokracisë do të vijojë punën në mënyrë konkrete me protesta dhe nisma të tjera që do të ndërmerren në vazhdimsi.